Dushan Vasu ish mund se i vlaznis që unda nga jeta është për cilën banesën e fundit. Shumë mitë që të afrëm dhe ish sportist, i dhanë lamë të mirën. Dushanin e kam pas dasha mirë edhe shok mirë edhe një sportist i nërëvëm i Shkodrës. Vile po thush nër sportistat më të mirë të Shkodrës, non se ka dalë disa herë kampion, por ka plëcu të gjitha formacionet ka bon 1-3-4 peshe dushanë, dherë të peshe 90 kg, edhe 100 kg. Në ushtri bashk, në sport bashk, në pun një banak kena punu, kote e në vërhosh, 25 vjetë, 30 vjetë gati që kena punu një banak. Ndarja nga jeta Dushan Vasos është një humbje e madhe për miqët e tij. Shumë e madhe. Unë isha mësuar të jap intervista për arritje dhe rezultate, por nga i heru dashka dhe në këtë raste, largohet një nga sportistët e vllaznisë Shkodrës që kontriboi edhe për klubin Partizani, Dushan Vaso, një mjeshtër sportit, me të gjitha një familjar dhe shok i shkëlqyer. E përjetova me hidhnim lajmin. Bujar Budinaku është i fundi që komunikoi me Dushan Vason dhe tregon momentin e trish 10 minuta përpara se të ndahej nga jeta. Morat në telefon me pyet si je, si duhet si zakonisht. Më po fatkeqësisht duke fol më prej telefoni. Pastaj mas 10 minutave jera për telefonit. Më përgjigje shoqja, i gara një fakt, komunikova si e se duke, bile bona i fiksha ka, dhe i më Dubaj, dhe që ti dhe shë një ortodoks, unë mëslimon, i rëgullim atë punë, duke bësha ka. Kur u prej telefoni, unë duke si që di, për një jove i farë gjurme si duke trënditja familjes, mi po, mas 10 minuta i ras për telefonit dhe më përgjigj, e shoqja më tha, i gara i mora gjithë cerebrale. Dushani më biset si e si duke shë me humor, ta bashkëm do të bëjmë të si zakonisht me atë umorin kur kemi qenë të rije. Pa gëmë e madhe se kur të higim mik. Dushan Vasu unda nga jeta në moshën 70 vjeqare ndërsa në karrierën e tij sportive dhe një kontribut të madh duke fituar shumë tituj kampion, por edhe duke përfaqësuar denjësisht në komdhare.